Hello, mirë mëngjes, outfit of the day. Jemi me Vanessa. Sepse nuk ju fola shumë të shtëpia, por ja ku jemi. Kam veshur sot një fustan, ngjyrë kafë nga Pepper Mayo, edhe është shumë nice. Sapo erdha tek klasa, do presim zyshën dhe të shkojë ora fix 12 që ta nisim me klasën. Sot kemi skicim, dhe është hera e parë, sepse jemi marrë me praktik në makinë edhe jam shumë emocionuar. Ja, ky është fustani që ju thash. But we take a sip, talk about nothing. Let the morning slip. Arrita më në fund në shtëpi sepse për pak do më zinte shiu dhe jam me skuter dhe nuk duhet që ta lagi shiu sepse prishet normale. Edhe sot ishte ndjeva vërtet shumë bukur me këtë fustanin, ashtu më pëlqeu vetja. Edhe kam në këtë ngjyrë, më ka sjellë Pepper Mayo, edhe një ngjyrë mustardi, që në fakt e kam veshur, atë e kam veshur një herë kur kisha një takim për punë, edhe e kombinova me këtë çantën, sepse kam vënë që i keni shumë qejf këto kur flasim për outfite, për kombinime, dhe sot në fakt u frymëzova shumë sepse tek shkolla morëm pjesën e skicave, morëm disa si është e rëndësishme skica, edhe madje duhet të bëjmë edhe një kërkim dhe të krijojmë atë idenë, domethënë do bëjmë një kërkim më të detajuar për rëndësinë e skicave, edhe është imagjinata, kreativiteti, ajo që ti ke në kokë për ta përcjell në letër dhe për ta bërë të dukshme nga njerëzit e tjerë, por gjithashtu edhe për të qartësuar më shumë ato mendimet e tua, duke hedhur dhe duke skicuar qoftë një veshje apo një detaj, një element kryesor, aksesor që do i shtohet veshjes. Edhe prandaj jam kështu e frymëzuar, edhe më pëlqen shumë dhe jam shumë e lumtur që kam vazhduar që po vazhdoj shkollën, sepse ju kam thënë që do ju flas gjatë gjithë kohës për ndjesinë time dhe se si unë do përshtatem. Sot mbaruam javën e dytë dhe mund të them që di shumë gjëra që më përpara nuk i kam ditur. Gjithashtu bëm edhe menaxhim, se si duhet të ketë nëse do krijojmë një brand, se si duhet të ketë atë identifikimin dhe personalizimin. Edhe u knaqa, sot kishim kështu orë më ndryshe se sa praktik dhe makinë, por edhe ajo është shumë e rëndësishme sepse kjo është gjëja që më pëlqen më shumë që kemi pjesën e praktikës. Më keni pyetur pafund për shkollën dhe është kjo shkolla këtu, quhet Tjerë. Edhe unë kam dëgjuar, e kisha dëgjuar edhe më përpara, por vendosa që ta ndjek këtë vit dhe deri tani jam shumë e lumtur. Dhe stafi më pëlqen, plus gocat, jemi 12 goca, edhe më pëlqen gjithë energjia, ka energji të mirë dhe kjo është e rëndësishme që iki me qef në shkollë. Madje sot të zjova herët, të bëra gati, rregullova pak flokët, përgatita gjellën, kam bërë gjellë me bamje që do ha tani, edhe unë kam shkollën më 12 dhe dalë zakonisht në 11:10 nga shtëpia. Edhe hëngra mëngjes në shtëpi dhe thash po të bëj gjellën që ta gjejmë gati edhe unë dhe Albi në drek, edhe kështu vendosa. Tani unë do ndërrohem, do vesh pak pijamat, sepse nuk mund të rri me këtë fustani sepse është shumë i ngushtë tek pjesa këtu e bustit, por thjesht doja që t'ju hapja edhe kjo përse t'ju frymëzoja dhe ju për
se i ndihem e frymzuar, ndihem e mbushur, edhe mendoj gjithë ato kohë që kam qëndruar në shtëpi, që jam marrë me punë, me rrjetet e mia sociale, po prap nuk isha, tani kuptoj që nuk pas kam qenë e përmbushur dhe tani kuptoj se si unë kam qëndruar me orë të tëra në shtëpi edhe më thoshte Arvi gjithmonë, ngele shtrirë, kështu ashtu, e thoshte pa të keq, por kuptoj që asnjëherë nuk është vonë, edhe tani dua që të rritem sa më shumë, edhe ndoshta me përfundimin e kësaj shkollës më keni pyetur shumë nëse dua të hap diçka time, tani synimi është që të mësoj sa më shumë, edhe unë e kam hedhur një hap me mbi re dhe do doja që edhe jam person që e kam qef modën, i kam qef kombinimet, kam ide, kam për të thënë dhe do doja që në të ardhme pse jo të jepja atë ndjesin time dhe jam e sigurt që do jepja diçka shumë cilësore dhe të bukur edhe por nuk dua, domethënë dua që ta zgjeroj këtë gjë. Dhe jam e lumtur. E rëndësishme është të kesh plane, qëllime, ëndra. Edhe kështu do ndrohem tani, do vesh pak pijamkat dhe do ha bukë se vdisha për të ngrënë. Tani do nisem për poliçan. Outfit për poliçan, sa më rehat. Edhe aty është pak më ftohtë, prandaj jemi me të gjata. Këtu kam aparatin që të filmojmë video dhe content, qofse kemi frymëzim. Dhe unë gjita lartë sepse kisha harruar iPadin. Hello, si të duket fshati im? Po pse unë se më ky fshati? Jo, jena i tjetri. Edhe kurse unë jam e bukur se i dashurim me make-up njërë. Nëse më bukur je për këtë qik flokët lesh. Ua, Alvio! Kemi marrë dhe badin me vete, edhe erdhëm këtu poshtë fabrikës, tek lumi, te lumi Osumit, edhe po i tregoj Alvios tokat e mia. Një natyrë që se ka shkeli kur. Tokat e mia. Tokat e mia. Nare madhe kjo. Sun is peeking through the cotton white blinds. Your hands still tangled up in mine. Feel Macho! your head on me, floating easy. We got nowhere to be. Got nowhere to be. Your hair's a mess, but you don't mind. You just let it fall where it lies. Coffee's cold, but we take a sip, talk about nothing. Let the morning slip. Oh, it feels like that, like summer air through window crack. Hello, nga Tirana, erdhëm dje në shtëpi. Erdhëm në Tiranë. Nga shtëpia erdhëm në shtëpi dhe tani po shkoj në shkollë dhe ky është outfiti. Nuk e kisha planifikuar gjaketën, por Alvio më tha merr diçka sepse është shumë ftohtë. Edhe arritëm tek shkolla.
vajta në shtëpi, u ndërova shpejt dhe jam e ftuar në një diplomim. Ke pas punë? Slip into the cold and step outside. Hello, po bëjmë bashk make-upin dhe kam vendosur fontatinën e Armanit The Shady 4.5 edhe isha në Polican dhe gjithmonë në Polican ndihem ajo vajza andrimtare, ndihem ajo vajza e vogël në një qytet i vogël që kishte gjithmonë qef për të bërë dikush në jetë edhe gjithmonë, unë ju e dini që unë në YouTube më pëj 8 vjet dhe unë e kam hapur në vit të parë kur kam qenë në gjimnaz në Polican, të mendoni janë aq shumë vite, është një jetë e jetuar, prandaj nëse keni qenë atë kohë që më ndiqni, ju falenderoj shumë dhe ju përqafoj secilin prej jush. Ne jemi rritur së bashku, realisht jemi rritur dhe unë jam shumë krenare për çdo gjë, jam krenare për ju që më keni parë, jam krenare për veten, krenare për YouTube-in, dhe gjithmonë kur shkoj atje ndihem si ajo vajza që ishte me shumë ëndra që kishte qesh që të bëhej dikush edhe pse ndonjëherë dukej e pamundur sepse kur jeton në një qytet të vogël je shumë i izoluar dhe të duket ndonjëherë sikur në Tiranë bëhet nami, në Tiranë njerëzit ecin më shumë, normale, ju vetëm në Tiranë, por në çdo vend që ka më shumë zhvillim, ti e ke më të thjeshtë, sidomos për pjesën e punëve online, siç është YouTube apo siç janë rrjetet e mia sociale, që ti të kesh kontakte, që ti të kapësh kontent më të bukur, edhe pse në Polican nuk ishte e pamundur sepse thash unë aty linda. Por sot është bërë më e thjeshtë, atëherë nuk kishte shumë informacion dhe informacioni mbahej si sekret, asnjëri nuk të ndihmonte dhe të thoshte, Rea, shiko, mund të bësh këtë gjë, unë kam filluar që të paguem shumë, domethënë kam 8 vjet me YouTube, por kur e mendoj, kam filluar që të paguem para 4 vitesh, vetëm 4 vite kam që paguem në YouTube, sepse unë nuk dija si funksiononte kjo gjë dhe unë kam humbur shumë para, sepse unë kam shumë vite që merrem me këtë punë, kam një video që unë e kam me 600.000 viewers, është një video që kam bërë në Polican dhe unë nuk kam fituar as pak nga ajo video, sepse nuk dija si ta menaxhoja dhe unë kam humbur shumë, kam humbur kohën time, kam humbur shumë të ardhura nga mosdituria, por në fund të fundit mua kjo gjë më ka sjell këtu ku jam, më ka sjell me vajza që vërtet më njohin, edhe jam rritur unë nga eksperienca ime, por thjesht doja të thoja këtë gjë që ndonjëherë padituria ose msakur ti nuk di ku të drejtohesh ose nuk di ndihesh ndonjëherë vetëm thuaj sikur të kisha ndonjë njeri që të më mësonte, të më jepte disa mendime. E kam pasur ersen gjithmonë në fakt krahas sepse kam qenë me fat që kam pasur një motër të madhe dhe kur vendosa që të vazhdoja për juridik, ajo ka qenë shumë kundër, më tha, "Të lutem mos vazhdo për juridik", sepse e shikonte gjithmonë se çfarë bëhej dhe kishte më shumë eksperiencë, shikonte çfarë bëhej në Tiranë, çfarë donte tregu, edhe unë me ato idealet e mia, jo do vazhdoj, do bëj të drejtën e këto gjërat kështu si çdo adoleshent, vazhdova për juridik dhe tani jam penduar shumë sepse juridiku unë e kam mbaruar fakultetin, e kam mbaruar me mesatare shumë të mirë.
kam bërë vetëm bachelorin, masterin nuk e bëra dhe në fakt në qoftë se do përsërisja kohën dhe do kisha këto mend që kam sot, nuk do ta vazhdoja juridikun, do vazhdoja diçka, dhe më thoshte motra, por unë jo, do vazhdoja diçka në lidhje me teknologji, në lidhje me punën online dhe dua që nuk e di pse ne në Shqipëri kemi këtë manin që të mbaron në gjimnazin të shkosh me patjetër në universitet. Në qoftë se çupa e filanit nuk kapi një degë në universitet, ajo gocë nuk ka të ardhme, uasa turp, shoqet e saj po shkojnë në universitet, kurse për çunat nuk ka gjë, se djalë është të bëjë një punë profesionale ose mos punoj fare, po thjesht dua që të hiqe këto koncepte sepse një person që është 18 vjeç, për mendimin tim nuk e njeh veten e vet, nuk njeh tregun, nuk njeh jetën dhe nuk di se çfarë do që të vazhdoj. Jam e sigurt që dhe shpresoj që jo, por jam e sigurt që 50% e gocave tani që po më dëgjojnë dhe ndoshta mund të më shkruani dhe në komente, kanë mbaruar një fakultet të cilën nuk e ushtrojnë si profesion dhe nuk e kanë gjetur veten, thjesht janë shtyr nga shoqëria, nga prindrit për të vazhduar diçka. Por mendoj se këto kohë, edhe pse jemi në këtë periudhën para universitetit, mendoj se këto kohë kanë ikur për mendimin tim dhe njerëzit duhet që të zhvillohen dhe të ecin me duam me botën online, sepse bota online është kudo, ne blejmë produkte online, ne japim shërbime online, unë po bëj video tani online, unë marr të ardhura sot pas gjithë këtyre viteve punë online dhe mendoj se është diçka shumë e mirë, sepse duhet të eci me tregun. Edhe mendoj se në qoftë se nuk keni kapur universitetin, dua që të jem në një mënyrë, prandaj e nisa dhe këtë video, t'ju ngushëlloj ose në qoftë se jeni nënë dhe nuk mund të punoni sepse duhet që të rrini me fëmijën tuaj dhe mendoj se është periudha më e bukur dhe duhet që ta shijoni dhe nuk ka asnjë gjë të keqe që të rish në shtëpi. E zjata shumë, por duhet t'ju jap lajmin që Elektra Management do t'u shkruaj këtu kontaktin, por unë nuk kam njohur me Elektrën që para shumë vitesh, sepse që në fillim ma ka prezantuar projektin e saj dhe domethënë ndihmën që do që t'i japi vajzave të reja, studenteve apo dhe grave të cilat janë bërë nëna. Gjithmonë e kam përqafuar këto mendime dhe sepse mendoj që dua t'ju jap si këshill, mendoj se është e ardhme për këtë, po ju a them edhe po mundohem që t'ju drejtoj në këtë gjë, që në qoftë se nuk keni vazhduar për graphic design, e cila është një shkollë që zgjat 5 vite ose shkollë të cilat lidhen me IT-n, të cilat zgjat 5 vite dhe në fund të ditës nuk ju mësojnë asnjë praktik, ju mësojnë vetëm teori, sepse unë kam bërë vetë juridike dhe di se si funksionon sistemi dhe jam shumë e mërzitur për këtë gjë, sepse unë asnjëherë nuk kam mbajtur në një seancë gjyqi që të shikoj qoftë edhe një praktik të improvizuar, asnjëherë, edhe po diskutoj me shoqen time që ajo po vazhdon te graphic design dhe thash ishte në vitin e dytë dhe nuk kishte bërë asnjë praktik, thjesht teori. Prandaj mendoj që këto kurset profesionale janë shumë të mira sepse të mësojnë atë që ti nuk e mëson dot kurrë dhe nuk të ndihmon asnjë njeri për këtë gjë. Nuk do ndihesh më vetëm që të thuash, po të kisha një njeri që të më ndihmonte. Jo, do ndihesh e sigurt nëse ti të hapësh një dritare për veten tënde dhe ke një dëshirë dhe nuk është se duhet të kesh një uri që ti të vazhdosh një kurs profesional për freelancer, të cilën këtë gjë e ofron Elektra Management, ose në qoftë se do të vazhdosh një kurs tjetër profesional. Unë tani jam në javën e 3 që po vazhdoj një kurs që është një vit dhe ndihem shumë e lumtur sepse thash që praktika është ajo që ka rëndësi, praktika është ajo që nuk blihet dhe nuk ta mëson askush. Je ti që duhet marrësh mendimin. Prandaj në qoftë edhe në qoftë se je studente dhe nuk po ndihesh mirë, nuk po sjell të ardhurë sepse jetesa në Tiranë kushton shumë, qiraja të vret. Mendoje një herë, investo tek vetja jote. Elektra tani do hapi
kurset e reja, klasat e reja, dhe nuk është nevoja që të shkoni fizikisht, mjafton që të keni një kompjuter, kanë hedhur leksionet e reja sepse gjithmonë teknologjia avancon dhe më pëlqen kjo gjë që më tha heri e reja, kemi hedhur gjithashtu të leksionet e reja për vajzat të cilat duan të marrin këtë njohuri, të jenë freelancer, dhe gjëja që më pëlqen më shumë është ju mëson edhe për pjesën se si t'ju lidhi me klientin, gjë që është pak e vështirë sepse të ta mësoj dikush. Kuptoni? Një gjë tjetër, ndoshta ja kam thënë para disa kohësh, unë kur dola vetë në shtëpinë me qera, e kisha pak të vështirë sepse thash me YouTube-in nuk kisha nisur që të merja një pagesë në mirëfill që të më justifikonte mua jetesën, plus nuk doja që prindërve t'ju merja më lek sepse unë e mbarova fakultetin dhe doja që të dilja në punë vetë, edhe po kërkoja, bëra intervista pune, edhe një gjë që vura re ishte që për tek juridikën nuk plotësoja asnjë kriter sepse nuk kisha mbaruar master dhe nuk kisha eksperiencë. Gjë që u mërzita shumë sepse thash unë investova 3 vjet në këtë shkollë dhe në fund të ditës mua nuk do më marrja askush në punë si çdo student që ka atë refuzimin apo një eksperiencë jo fort të mirë. Dhe pastaj guxova, pash për social media dhe thash, po sikur të konkurroj këtu për vendin e punës, ndoshta e marr. Dhe lash takime dhe gjëja e parë që më thanë është keni një certifikat që ju keni marrë njohuri për social media? Thash, po unë di, merrem me rrjetet e mia sociale, kam aftësitë e mia strategjike, edhe kështu ashtu. Jo, më tha, duhen njohuri që ti kesh marrë dhe njohuri profesionale, dhe aty kuptova që prit paska të drejtë. Dhe në atë kohë nuk ishe njohur me elektrën, por sot ju ftoj që të gjithëve që të hapni një dritare për veten tuaj edhe pse jo të merrni pjesë në një trajnim, në një kurs, e cila është për punën që të gjithë e kërkojmë, punën që i vendos vetë oraret, punën që mund ta marrësh me vete kudo nëpër botë, nuk të penalizon. Unë mund të flas gjithë ditën për benefitet që kjo punë ka, edhe tani jam shumë e lumtur që kam marrë 2-3 mësime, plus më desh një eksperiencë gjatë, 8 vite që unë të kem pavarësinë time ekonomike dhe unë t'ja ditë mirat kësaj pune si freelancer. Por sot është më e thjeshtë, informacioni blihet më kollaj, regjistrimet kanë nisur, klasa fillon tani në tetor, prandaj nxitoni, sepse e di që do ketë goxha kërkesë. Më kanë shkruar edhe shumë vajza që e kanë mbaruar kursin dhe tani kanë dalë në tregun e punës. Ju uroj shumë suksese. Unë mbarova me make-upin. Dali bukur.